Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Kjo recetë ndalonë dhimbjën e kokës në kore rekord, ju duhet të kombinoni vetëm tre përbërës. Në listën e së mundjeve më të përhapura në botë, dhimbjë e kokës dhe migrena, renditet e treta. Kjo së mundje në dhe shkaktojnë nga problemet të ndryshme. Lidhër me migrenën, ajo nuk është thjesht një dhimbje e thjesht koke. Ajo është një qregullim që në shumisën e rasteve është i trashëgueshëm. Si pas të dhënave një nga produktet më efikase dhe naturale, kundër dhimbjeve të kokës dhe migrenës është gjengje fili. Në kombinim me limonin dhe mjaltin, gjengjefili ka një efekt të fuqishëm që të sues kundër dhimpjeve dhe inflamacionit. A i blokon dikimin e prostaglandinës, një substancë e cila shkakton migren duke nëzitur inflamacionin e enëve të gjakut në tru. Për post të tjerave, lëngu e gjengjefilit është një tonik i shkëllqyër kundër problemeve me tretjen. Ekspertët të rekomandojnë pyrje në regull të lëngu të gjengje filit për të zbutur shenjat e artritit, osteoartritit dhe reumatismës. Si të përgatis një lëngu në gjengje filit, përgatitja e lëngu të shgjë më e thjesht që mund të bëni në guzhin, për bërësit janë 5 lukë gjelle me gjengje fil të freskët të grirë, 750 ml uj, lëngu një gjus më limoni, 2 luk gjele me mjalt, përgatitja. Lajni gjengefilin mirë dhe më pas, grini në rende, ashtë sa të siguroni, 5 luk gjele. Më pas, vendose një qajniku në zjarë dhe kur uj të ketë marval, shtoni gjengefilin. Lëreni të zdi për 2 minuta dhe më pas t'i që nga zjarri. Shtoni lëngu në limoni dhe më pas mjaltin. Këtë lëngu mund t'a pini të ngroto se t'a mbani në frigorifer dhe t'a konsumoni të fëtot. Sasia e rekomanduar është 2 dhe në 3 filxan qaj për 5-10 dit. Rastet kur lëngu i gjengjefilit nuk duhet konsumuar. Si pas informacioneve njërzi që vuajnë nga koliti ose disa loje ulqërash, nuk duhet ta konsumojnë lëngun e lëngu në sepse mund të përkejsoj dhimbjet. Gratë shtazona nuk duhet ta pinë këtë lëngë, sepse disa prej përbërzve të ti mund të ndërhyjnë në ndërtimin hormonal të fetusit. Në këtë razë duhet këshilla e mjekut. Njërësit të cilët marin medikamente kunder diabetit apo për sistemin qarkullues të gjakut, duhet të konsultohen më parë me një mjek. Të gjithve ju ka per pasere dhimbja e kokës dhe me njëherë shikoni për nga kutia ku janë një lachet për aspirin ose paracetamol, por ka mjaft kurat të tjera dhe preparate ushqimore, madje që një dhimbje koke të zhduket në pak qaste më mirë se një preparat farmaceutik. Lodhja, stresi, luhatit të tensionit, apo një gjumë jo i rehatëshëm, janë shkacet nga më të ndryshme për dhimbje koke. Nga kurat bio, sugërohet një kombinim i cili mund të pihet kur keni dhimbje koke për të lehtësuar dhe eliminuar krizat e forta dhe të padurueshme ato më bështeten tek përbërësit natural që nuk dëmtojnë fare organizmin nëse konsumohen. Gjithë shka që ju duhet janë pak kanel, qumësht dhe mjalt. Si ta përgatisni, në një qajnik hedhin një got me qumësht dhe vendosim në zjarë për të ngrohur, aty shtojmë dy lukë qaj me kanel pluhur, Qumshti me kanel duhet lërë në zjarë që të arri pikën e zjerjes. Ki një kujdes që të mos të lini qumshtin, që të vloj shumë pasi një zjerje e fort do t'ju unë vlerat e nevojshme ushqyese. shqyese. me kanel e kalojmë në një gotë qelë dhe aty shtojmë një lukë qaj me mjaltë. Duhet të përzdjeni në mënyrë të vazhdueshme. Në mënyrë që kanela të mos në fond të gotës. Kështu kur të apini e shia e forë të kanelës do të jetë neutralizuar më së miri me qumshtin dhe mjaltin. Pas ti ta keni pirë, qumshtin me kanel dhe mjalt është më e mira që të shtrieni për disa minuta dhe të prisni që pia të bëj efekt. Vlerat e kurës, qumshtin grodhe mjalti ju që të stojnë muskut e kontraktuar nga dhimbja. Ndërsa, substansa që gjendjen të kanela rrinë të neutralizojnë receptorët e dhimbjes dhe kështu krizat në formën e goditjeve, fillojnë dhe zbehen. Nëse nuk keni kanel plur, ju këshilojt përdorimi dorimi dhe shkopin të kanelës. Mjafton që në vënd të dy lukove të kanelës plur, ti zëvëndësoni me një shkop kanel dhe më pas të ndisht një hapa si në recetë dhimbjet e kokës, por edhe ato më të forta si që është migrena. Nuk mund të përshkruaj kur sak dikush që nuk i ka përvuar. Këto dhimbje si pas njërzve që vuen nga migrena të lën kruspull dhe në gjëndja amulie të pashpres. Kura magjike kundër dhimbjeve të forta të kokës apo migrenës nuk ka. Me gjitha të ka disa produkte krejt naturale që ofrojnë shpëtim, me një Këtu do t'ju silim një trajtim natural i cili përmban tre përbërës dhe ofron lehtësim të me një hershëm për dhimbe të forta të kokës. Ju duhet një gotën mbushur, tre qerek me ujë, lëngu i një limoni dhe një lukë qaj kripi o të mbushur plot. Për së bashku dhe pjeni lëngur me njëherë, për saktësi duhet të dini që kripa që duhet të përdorni, duhet të jetë një cilësie të mirë. Rekomandohet kripa rozë dhe njohur me emrin kripa Himalajeve, por mund të përdoret edhe kripa e zakonshme. Dhimbe e kokës shpesh nuk shkaktohen nga së mundje por nga patogen të cilët janë pjesë të përdiqme e jetës, po thua se qdo familje ka të pak të një ilaqë për dhimbjen e kokës në farmacinë e tyre familjare por marja e te për të pilullave nuk është e shëndechme dhe disa përbërës dhe metoda naturale mund të shërojnë dimbje e kokës. Këtu dhe t'ju sugërojnë ushqimet naturale të cilat ju duhen dhe ju vinë në dimbë të dimbje së kokës. Mandarina Përzirja aromatike e mandarinës që të sonë sistemi nërvorë qëndror, relakson tensioni në qavë dhe në muskuj, Gjengefili Gjus më luk gjelle gjengefil në dietën tuaj ditore, do të shëroj gjithashtu dhimbje koke kronike brënda një jave. A i ka fuqit të fort në luftën kunder inflamacionit të njashëm e aspirinën. është mirë të përgatis një qaj gjengefili dhe mund të përdore gjithashtu si erës në ushqim. Shkon mirë me supa dhe orizin. Spinaci Një shkak i zakonë shumë i dhimbjeve të kokës, është presion i gjaku dhe spinaci, është i dobishëm pas të jesë vogëlonat të dhe kjo qonë në ndërpririn e dhimbjes së kokës. Kosi Mungesa e kalciumit gjithashtu mund të kryoj një dhimbje koke dhe në vënd që të kërkoni disa kapsula, kosi është një mundësi më e mirë. Pini një god nga kjo pije dhe plotësoni mungesën e këti minerali. Kafeja Shumë nuk mund të imaginojnë fillimin e ditës pa të dhe shpesh konsumohet gjatë pjesës tjetër të ditës. Kafja nuk duhet të të prohet për dy filxan, dimoj në shduke në dimbjes të kokës. Bajamet Ky është një tjetër ushqimi pasër me magnez, ato mund të shërbejnë si një meze e lejtë të shëndechme dhe gjithashtu mund të jenë aleati jua i duhur kundër dhimbje së kokës. Një grusht bajame në ditë parëndalon dhimbje në kokës. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!